Horoskopi ditor, data 2 shkurt 2024, parashikimi yjeve. Shenja e parë, dashi. Fokusimi te e kaluara do të pengoj produktivitetin tuaj. Nëse do të esti përpara në karrierë, duhet të përballeni me një sfidë friksuese. Mos i thoni vetes se nuk mund të bëni punë të caktuara, ju mund të keni sukses në çfarëdo lloj prove. Është thjesht meritjen e besimit. Demi, një mik po acaron nervat tuaja, herën tjetër që bëni plane mos u shqetësoni për t'i fituar pa tjetër ndjenjat e tyre. Ju jeni të lodhur nga pritja me shfaqjen e personave të cilët ndoshta nuk janë shumë në preferencialitetin e mendjes dhe logjikës tuaj. Binjakët, sjellja e pandershme do të kthehet për të të ndjekur, nëse dikush ju bën presion në punë, mos bini pre. Reputacioni juaj profesional është rrezik. Është më mirë që të largoheni nga një pozicë sa të ulni standardet. Njerëzit do të vënë në pikë pyetje dhe mendjen tuaj. Qëndroni të patundur në vendimet tuaja shumë të rëndësishme. Gafordhja. Mos e vendosni shumë besimin tek një person i cili po pretendon që të ketë të gjitha përgjigjet. Do të vijë një kohë kur nuk do të pajtoheni me këshillat e tyre. Kur kjo ndodh, është e domosdoshme të dëgjoni instinktet tuaja. Ju jeni gjykatësi më i mirë për të vendosur se çfarë duhet të bëni në jetën tuaj. Njerëzit që përpiqen që të kontrollojnë kanë motive shumë të këqija. Ata mund të pretendojnë që të keni një qendrim mbrojtës, por jo. Luani, është koha për të përballuar zakonet e këqija të shpenzimeve. Në vend që të bëni çdo blerje me një kartë krediti, përdorini paratë në dorë. Kur njerëzit ju ftojnë udhëtime të shtrenjta, shpjegojeni se keni një buxhet të caktuar. Do të jetë më lehtë të shmangni situatat e turpshme nëse jeni shumë i sinqert. Virgjëresha. Mbajtja e sekreteve nga një person i dashur është duke ju faturuar pasojat. Ju nuk mund që të shikoni mikun tuaj më të mirë, shokun e punës ose një partner të dashur në sy. Merrni këtë mundësi për t'u qartësuar, qëndroni të sinqert për një frikë të vazhdueshme, një varësi apo dhe situatën tuaj financiare. Peshorja. Pasiguria në punë mund të shkaktojë shkarkimin tuaj. Qëndroni të përgatitur për çdo gjë. Kjo mund të kërkojë që të zgjoni shumë herët. Mos i thoni vetes që jeni i pashpresë. Ju mund të bëheni të përpikt sapo të ndryshoni skenarin tuaj të brendshëm. Pas ndryshimit të kësaj sjellje, do të ndiheni të sigurt për të pushtuar zakone. Akrepi, kushtojni më shumë vëmendje një të riu i cili ndihet i lënë pas dore. Ju mund të lodheni nga ankesat e tyre, por është e rëndësishme që të shikoni këto vërejtje negative. Riorganizoni prioritetet tuaja. Në vend që të shpenzoni çdo moment në punë, lini kohë dhe për veten. Organizohuni edhe me disa udhëtime të veçanta. Shigjetari, ju keni vështirësi të relaksoheni, trajtojeni veten dhe prisni gjithçka që do të funksionojë në favorin tuaj. Kjo do të thotë se do të keni shumë aleanca pozitive dhe pritshmëri për favorin tuaj. Më e mira është akoma që të gjesh lehtë dhe të tërheqësh zgjidhje për përgjegjësi shumë të vështira, të cilat në trajektorën tënde jetësore janë të pranishme. Bricjapi, nëse doni të përmirësoni një situatë, duhet të përballoni atë. Bisedoni me një fshin duke e bezdisur nga pak. Zgjatja në një degulliri një të afërmi. Ftoni një koleg për kafe. Duke hapur kështu linjat e komunikimit, do të sqaroni çdo keqkuptim. Ujori, është koha të jeni praktik në lidhje me financat. Nëse nuk fiton para të mjaftueshme, kërkoni një ngritje. Gjeni një punë më fitimprurse. Krijoni një burim tjetër të ardhurash. Bëni gjithçka që është e mundur për të rritur fitimet tuaja dhe për të zvogëluar shpenzimet. Peshqit. Ju jeni të hutuar për qëllimet tuaja personale. Në vend që të shpresoni për diçka praktike, ndërroni. Mënyra më e mirë për të arritur diçka është të përqendroheni plotësisht në të. Qëndroni të ndershëm me veten tuaj, besojini intuitës dhe kjo do të ndihmojë që të dilni nga një rutinë e parashikueshme e cila ju bën të mërzitur.